mund të them edhe diçka që Dioni nuk është për ditë me nën prova për të parë sa mund t'japi Mariza dhe sa jo. Unë nuk shikoj klipin, po unë e 3 koreografi për një kërcim dhe i ndroj rrugës. Mua kjo nuk më intereson, unë shikoj, po. Dhe i thënë sikur bëjmë një garë, ti me makinë, unë me bicikletë. Tash çfarë bëjmë? Kjo është gara, vlla. Po kjo është gara. Gara hec me garën, hec nisu. S'është e nevojshme fare të nisu, vlla, jepi gaz, jem brapa shumë, Po pikërisht po s'ke nevojë ti ta komentosh vetëm për të bërë personazh. E komentojnë për sa kohë mua më komentojnë, për sa kohë mua më komentojnë dhe më përgjithsojnë, për sa kohë më përgjithsojnë, atëherë jam. Kush ka komentuar? Po Jurgeni na pas ka komentuar. Tokja na pas ka komentuar që pa ne pas kemi marrë pikë më tepër se sa meritojnë. Nuk ka nevojë, nuk shprehen. Tash kur i thua në përgjithësi jam dhe unë. Jemi dhe ne. Jemi përgjithësia ne. Edhe unë kështu e mendoj. Dhe këtë është mendimin tim. Qofse doni mendim tjetër, t'jap dhe tjetër. Ata thanë janë 2 çifte ato që ose 3 çifte që favorizohen, ëh? Kështu që nuk e di pse. Po njëri nga ata mund të jem unë për shembull. Janë ndjer pra sigurisht e sulmuar. Jo, nuk jam ndjer absolutisht fare. Absolutisht fare, se në fund fare është një komision që vendos për atë dhe. Por thjesht për sa kohë nuk përmenden emrat dhe thuhet në përgjithësi, atëherë aty jam dhe unë. Po me Nikon çfarë kishe që del në fakt? Po me Nikon ja kam thënë dhe në sy Nikos. Kishte me Adelën, more amal me Adelën. E di si them unë që këtij vendit e kam shpërur më përpara, Shqipërisë fatkeqësisht i mungon meritokracia dhe në momentin që dikush vlerësohet, ne përpiqemi ta nënvlerësojmë ose t'ia ulim atë vrrullin që pse mos kërcej Adela si Adela? Adela është Adela, Adela kërcen për Adelën dhe për Nikon, ne jemi të dy bashkë. Ku është për Nikon, nuk është për Adelën. Nuk është për Adelën, është për Nikon. Spektakli është për Nikon, për sa kohë Adela është në 100% në plan të parë dhe Niko është 10%. I dashur, ti je mashkull, unë jam femër, unë do kërcej për para Nikos. Unë kam shumë më të vështirë se sa ty që ta dish. Jo, nuk më lidhje kjo. Ka shumë lidhje. Unë mendoj se më krijoj sfidë mes balerinëve dhe unë vdes për sfida. Unë vdes për sfida. Jam i hapur çfarë do lloj sfide. Ja, shkon as këtu s'pojnë të flasi. Protagoniste gjithkohës. Niko, çfarë mendon ti se flet balerina edhe në kërcim, po edhe këtu tani? Çfarë do thuash për këtë? Si ndjehesh ti o vlla në fundit? Për shembull, po të isha unë, më beso. Po të isha unë dhe të isha konkurrent në këtë garë dhe vëmendjen ta merrte balerina ime, për shembull unë mund të ndjesha si në plan të dytë. Ti si ndjen? Po pse ndjeni inferior, more burrë? Po jam moj goc inferior. Se je balerin, jo sepse e femër. Nuk ndjem inferior, por momentalisht nuk jam rrëzuar si herë në skenë. Kaq. Kristi, po? Qa kishit me mua juve? Unë e kam thënë. Dioni tha që Kristi shqyqyr Zotit ka talent. Pa parë, ashtu është e vërtet. Po, mund të unë e kam thënë, e thash dhe që parë. Unë sfidoj më të mirin këtu, kush do të dalim me mu si kërcimtar ose me partnerën time, unë këtu jam.